Ne nisim komunikimin së bashku në këto momente, pasi bën vëzhgimin në rrugët e kryeqytetit. Shohim edhe temën në ekran, por e kam bërë me dije që në hyrje të programit nis të hënën, çfarë prisni nga sesioni i ri parlamentar ose nga sezoni i ri politik. Pra, ajo seancë e ditës së hënë është në orën 17 pasdite, është thjesht le të themi një seancë mjose apo konstituive. Sa i përket është fjala e krye parlamentares dhe krerve të grupeve parlamentare dhe më pas për përcaktohet kalendari. Por çfarë prisni, ku të mos harojmë që jemi dhe në një vit zgjedhje, shë vitin që vjen, besoj për para verës, do të mbajnë zgjedhje të përgjithshme parlamentare që përcaktojnë qeverinë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Presim pak qasti që të kemi telefonatën, komunikimin e parë në studio. Po, ju dëgjoj, faleminderit, më thuaj, mendimi juaj. Urime për të shkëndit. Faleminderit, faleminderit, e dëgjova. Më thuaj. Po, po. Përsej për këtë temës ditës. Duhet të njësë me sesionin parlamentar. Sesionin. Që dëzhvillohet këtë temë. Po, dëzhvillohet këtë temë të si... Sesioni parlamentar duhet që janë këto gjërat negative të korupcionit të këto duhet t'i marë në themel për të rishikuar dhe për t'i dënuar. Sesioni parlamentar sesioni, zotë, po e dëgjoj unë gabim apo po e thua vërtet gabim? Sesioni. Se po i thoni në i mënyrë tjetër. Seksionit duhet të vëzdoj në mënyrë pozitive, se këto seksionet të pare që janë bërë, këto nuk janë bërë këshu, të dhe mërë ka njëra shumë negative. Okej, okej. Ka shumë njëra negative. Mirë, shiko, prisni, zotrim, pyetja është e tilë, shumë shkurtimisht, prisni më shumë, dialog, bashkëpunim, ligje, le themi në favor të qytetarëve, apo sherë politike dhe përplasje tash për politike, sepse vitin që vjen janë edhe zgjedhjet. Po, jo, pa, sherë politike nuk e besoj të ketë, në presim të më mirë, presim, e qatë, po... E kuptova. Oke, mirë, më thuaj pak për mbetje toksike atere, se e kishe një mendim. Në betë e toksike, kjo të rritë të shikojë të gjukatë të shikojë të gjere, në nuk mund të vratim në një të problemi. Me guptojë, mirë. Gjukatë të shikojë. Të shikojë, dakord. Falemderit. Falemderit për telefonatën, marim të dërmendim studio. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Andi. Për shëndetje. Po, ju të gjoj. Pa tjetër. Të lutëm. Ju të gjoj. Përse prokuroria nuk ngrijet. Kjo e posaçmja, që përse i ka gjithë të i punem, tamam. E posaçmja e spako, po. Dhe të kapi, kush prishi uzinë e televe në Shkodër, azotikun, tetin, metalurgikun, të gjitha ato që mbanin punëtorët në punë, dhe kush koj hekurit, dhe kush i privatizoj, përse nuk në një jetim. Një kjo, e dyta, kë prokuror e gjyqtar që shkarkoj gjitha takë, Putin Burg, një. E treta, ajo rrugë e thumanës, ata, se ajo ka pëtullam gjak, ndoshta, është ajo se bebi që do bjeri këtë budalaj gjatë. Sepse atë do dhe gjak dhe nuk kalonjë vetë më ta thumanës, po kalonjë gjithë Shqipëria. Përse nuk ngrien këto forësat e reja tani që të bëjnë një organizim e shkojmë atje, papin rrugën. Se ti e di shumë mirë, që nga kulaci rrumbullakun në Suman, e kalonë në kamës, e ikën edhe për rina, është ajo rruga kërësore, apo jo? Po? Përse nuk ngrijen këta, ti si gazetar, qa mendimi ke? Se ne flasim, po, ajtë mo. Ti si gazetar, je i pari do të flasës, ti qa mendimi ke? Për qëfarë? Për kësë pra për rrugën në Sumanës. Për kësoj që të thash, ka putu në njëri burg jo, ku që i prishin mundzina dhe fabrikat? Saliu me lirin, ka qenë projekt i kësaj, i shkatrimit i këti vëndi. Likja dhe Saliu kanë qenë të parët
që kanë ngritur këtë sistem. Mirë, ulirën e krimit. Mirë, kjo është çështje drejtësisë. Ne flasim, diskutojmë, ndjerim mendimet, ju pyesim. Ora, futi, po drejtësia, po a futi njërin burkë më valla. Tani shkarkoj me prokurorin gjyqtar sa duhet. A futi njërin burkë? Më thuaj një. A u fut njëri, a u fut njëri në burg nga prokurorët e gjyqtarët që u shkarkuan nga Vetingu, këtë po thoni? Po, përse, po, përse hoqin ata? Ka pasur një rast sporadik, po jo nga ata që janë shkarkuar në një farë mënyrë. Ata kanë pasur raste ata që kanë shkelur ligjin, ata që janë shkarkuar në përgjithësi një pjesë e mirë janë punojnë avokatë e tjerë e tjerë, po ka shumë kjo veç. Me fjalë ato pasuritë që i kapën ata të padeklaruara, me fjalë nuk janë vjedhje. Po, të kuptoj. Të kuptoj që... E kuptoj? Jo, jo, ju kuptoj shumë qartën. Edhe ne kemi ngritur diskutim shumë herët këtë çështje që dikush që shkarkohet nga Vetingu për mos justifikim pasurie, çdo bëhet me pasurinë e tij. Apo thjesht Andi, nuk është më gjyqtar. Do të them, të lutem, po do të them një fakt, të fakt e kupton që është original. Drejturi, drejtuesi prokurorisë Tiranës, një malaj, më ka thënë mua, rri, thoshte, 6 muaj apo një vit në arresht të pije dhe vazhdo punën, sepse ja kam borç Blerim Tominës. Për këtë informacion, ka dhe Adnan Gjoli, me fjalë djeni, në bashkëpunim, dhe Elisabeta Imerek. Kam shkuar disa herë tek ajo atje tek kryeministria, që është ajo e Vetingut, që është një zyrë aty në katë parë, po e dini ju atë, tek kryesia e kuvendit. Po, dhe kam denancuar disa herë. Për çfarë akuzoheshit ju ose çfarë ishte kjo lidhje, kjo gjë që po tregoni këtë prapasken me emra konkret gjyqtarësh dhe prokurorës? Atëherë ti je gazetar, hajta bëj publike. Ma thuaj pra, ma thuaj, kjo është një mundësi. Ma thuaj publike. Jo, më jo ta ndiejim, jo si ta themun. Ja po ta fash, u tani dhaj ta ndiejim. Po pra, po për çfarë akuzoheshit dhe të tjerë? Ju kuptova atë që më thatë, po për çfarë? Të lutem. Akuzoheshit dhe pse ju tha ashtu, sipas jush domethënë? Pse? Ja ta them unë, e kupton apo jo? Me thënë, për një akuzë që ishte pa drejt. Tani e kupton ti tani që unë po të kisha bër, kisha çel ligjin, ai nuk do ma thoshte këtë mua që të thash ti. Po ju thoni nuk e keni shkelur ligjin. Të lutem, të lutem. Jo, tani unë duhet ju të lutem, se përmendët me emra gjyqtarësh prokurorësh nuk kam asnjë gjë i lirë, po unë po ju pyes për ta kuptuar eksaktësisht situatën. Po ti, po, kam të drejtën që pyes dhe detyrimin. Po, dëgjoj. Unë ta them me emër e me mjemër e me si të duash ti. Po pra, po për çfarë? Pra e vijojmë, ju më thatë diçka. Nuk mbyllet aty historia. Për çfarë akuzoheshit, pse ja u tha këtë? Po e pra po ju pyes. Tani, ti do me ndjek të vi unë aty, të vi unë aty kur duash ti. Edhe po hajde më kur të duash, ja po e bën publike dhe unë po ju dëgjoj. Po ju thatë diçka dhe latë me ajsh, unë po ju pyes që ta dëgjojmë eksakt. Tani, kjo ishte problem familjar, më kuptove tani? Jo, prapë nuk kuptoj, sepse nuk kam vetëm një pyetje. Për një vendim, pra, për një vendim që kishin marrë, e kishin marrë Blerim Tomina, e kupton apo në mënyrë të kundralikme dhe unë e kërkoja. E kërkoja në kohën e Atletik Vallë, të lutem, e kërkoja në kohën e Atletik Vallës. Dhe ai që shoqëronte Atletik Vallë atë prokurorë përgjithshme, nuk merresha më mua, as me Konstabelur, as me Gjem Peça, as me Elisabeta Imer, as me asnjë. Të lutem, dhe ai thoshte bëj publike. Më kupton tani se çfarë zinxhiri? Ti do ta përfesh. Më fol, të lutem, më fol mua të vi atje tek ajo, tek media juaj dhe ta them. Okay. Një, dy, që ka Ardian Çipa, e kupton të gjithë kush ka marr pjesë janë të lidhur të gjithë me krimin, o Andi. Ta them unë, thoni polici prokurori pra, këtu po përmendni polici prokurori. Okej, okej. Ore, do ta ndjekësh ti të zbardhësh një krim? Ktu fillojnë. Mos mbyllim gojën. Ne shikojmë që patjetër. Nuk ndihemi. Shikojmë që prishin, nuk ndihemi. Shikojmë që bëjmë pazare, nuk ndihemi. Sa po ndihemi ne? Shikojmë që ata vëllezërit tonë atje po pritën, e po pritën. Në çdo rast, në çdo rast dhe për çdo gjë, ne do bëjmë natyrën tonë si media. Absolutisht. Pjesë i bindur për këtë gjë. Media, do të patjetër tonë më fol mua të vinë atje. Të mos ngatrojmë të gjithë. Patjetër, media këtë ka detyrë ta bërë me emra, me emra. Ti bëj publike dhe ti japi zë problemeve dhe shqetësimeve, por më pas të gjitha gjërat, të gjitha gjërave. Ilirian Dema është trafikant. Okej, okay, mirë se Eva Kolobani është trafikante. Të lutem se po me krimin. Jo, ju kuptoj disa emra, okay, po themi gjyqtar prokuror, hajde dhe mund të jetë një orë për të tjerë.
Tani po futemi në një tjetër gjë që nuk e di mas kush janë këta persona. Okej, mirë, të lutem. Neve po mbyllim gojë, nuk kemi asnjë gjë. Jo, mor, jo, nuk po them absolutisht. Të falenderoj. Të kuptova. Të përshëndes për telefonatë. Mbetemi në kontakt, ju dëgjova me vëmendje. Marr një tjetër opinion në këto momente, urdhëroni për shëndetje. Media mbi të gjitha, nëse raport televizion dhe programi i mëngjesit, ja edhe zotëria, megjithëse ishte le të themi mendimi, shqetësimi apo rasti që ai tregoi, përmendi dhe emra konkret, jemi të hapur për në një farmë për të bërë çdo diskutim, çdo denoncim etj etj. Por kur futemi në shumë ulli, në një farmë mënyrë edhe persona që ndoshta publiku nuk i njeh, ajo është edhe tjetër çështje më pas. Përshëndetje. Mirëmëngjes, gjemë vëmendje, sesioni i ri parlamentar, sezoni i ri politik edhe zgjedhjet. Prill, maj, nuk e di. Dimër i nxet na pret. Po, dimër i nxet. I nxet kuptimin aspektit politik etj. Kështu në aspektin e modit shpresojmë që të jetë mirë. Në aspektin e modit shpresojmë që të jetë edhe i ftohtë në fakt, sepse ka pasur shumë çrregullime. Dimri duhet bëj disa ditë dimër, jo të jetë aq i butë. Më thuaj. Po, këtu s'po bërë, gjave ka dimna vero, por se këtu të këllë në dimri, ka filluar në zbutë shumë, edhe vera dhe shumë, shumë smerë në dhe me to po. Prandaj thash, po. Edhe këto si puna dhe politikës. Po, përsa i tako, sesionit e një parlamentar, që do më lidhët ma sesë, unë nuk presa si gjohë, ashtë në nërshim të minjerë, përsa i tako njerëzët thjeshtë, njerëzët që janë nevoj, po ato 34 viteve vazhdojnë prap, ata me politikë në tyre që kanë fushë ju shënatë të njëshin prap se prap, matë politikë janë veshur prap, nuk e zeshën, ato së pësëllu interesat june, nuk e kanë problem që vëjtë njerës për ditë, 36 vjeqarë ju radje më shkodër, tjetër ju vëra, do me hanë bilan së luftë, asë në Ukrahinë, që janë shuë gjithë bota gjoja po basë luftë, rushim në Ukrahinën, nuk po do më dorë ma shumë njerës se sa në Shqipëri, ta marë nga janë, pra kësha është politika që do vazhdojnë edhe këse sezon, edhe këse sezonin tjetër, edhe tjetër, edhe tjetër, në edhe sa të kojmë zero. Pra, nuk pritë të ashtë një gjoha mirë, se këta vetëm e vetëm për vetë e mëndojnë. Bojnë marveshe, bëbjën dhe kërtë, atë që bëbjën dhe kërtë me një pitë, vetëm kur dojnë që të stojnë të përkrajnë interes të tyre, të mërojnë prone të tyre, të mërojnë hajdin e tyre, mërojnë shkatërimin që bojnë Shqipërisë, a që bëjën dhe kërtë të kurë, se kurë në gjoha mirë për të bojnë për njerëzit e fjeshtë, për njerëzit e mërshëm, që në halë, ata, atëre ku nështojnë, helin zjarë ku nërë tjetërit, dijin me molitove, shala dijin me molitove, me shëndonë atë për plasën atje, po ne mi më halë për vete, sepse nuk kemi asë gjonë sigur. Tu neve po vdeshim në ushime dhe lajën, ushime lesë, janë shtrejta dhe im qilë, po janë pa kontrolu me fare. Tu jemi të hongër helëm për ditë, për helëm për ditë jemi të hongër. Jemi shkatru kompletër, organikisht, që është mosë 5-10 dhe më 7-10 jemi shkatru ekonomë, shpirtërisht në fushinja në organizmë me këto ushime 3-4 vjeqore që vinë me jote nga mërëndet kontesua me dreshtu me të helmu me gjitha, po. Dio, diçka të fundit, gjithmonë në të kuadrë që jemi në vitin zgjedhor, dhe nuk di për para këtyre zgjedhjeve pret, ku gjonë diçka premtime konkrete, premtime që mund t'i mbajnë, mund t'i zbatojnë, apo do të gjohet gjithmonë ato premtimet kështu me, ku gjonë, që janë këto pompoze dhe më pas nuk realizojnë do të. Si e shikon këtë herë, do më të. Për mua, dash me thonë, kom thonë edhe disa e tjera, andi se flash nga herë, kom thonë, për mua da ishte e mirë, si kur kë afrimi zgjedhjeve të 2005-ës, të bjenë disa propozime konkreti, jo propozime havasi që kanë bojë dhe i të shqibojnë para fushate, kur të mërojnë fushate, atë fitojnë zjedhe se shpirësit ma për ne, por e kishëm dashë që të bëhet me ligjë, me kushtetut, të nërshojnë disa ligjë në kushtetut, të vijet ligjë me vdekje për ato që vret, të vijet ligjë me denim për jeshëm për ato që vjetën e pasurot ma me patë të drejtë, ma shumë se 5 milion lek
të vjetra po e themi, hajde pelon dhe në 5 milion, që se shumë e morë me ka 500 milion, po pelon dhe në 5 milion, të dënohet për me jetë. E të ketë që të kontrolë ushqimorë në qepë, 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 bilët toka, qepë, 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 gjitha zonat. Mirë. Rullo, urale, rurale, gjitha i ka mulluar ferra, i ka mulluar lishe, i ka mulluar shparri, i ka mulluar nuk ka tokë, këmurë ma, deri dhe në tropo e vjetër, majet bjerë, dhe ka pas tokë, pjellore, për bajke patate atje. Mirë, zëtri. E klejnë gollë, në ba pyllë. Ju kuptova, faleminderit, të lutëm faleminderit për telefonatën, dëgjojmë edhe me një tjetër mendim, opinion, diskutim në studio pa tjetër. Për shëndetje. Për shëndetje, mirë mëngjes. Ju lutëm ulini pak zërin e televizorit. Mirë mëngjes, pak zërin e televizorit, të lutëm. Po, patër po, valë. Mirë mëngjes, edhe njërë në thuaj. Ande, një gazetari një, faktikisht. Faleminderit. Unë e kisha... Po? I di shka personale të asë jetë se kom kapë. Po, pa tjetër, ju gjëj. Ju e një gazetari, i një stacioni me i mirë, unë kam një makinë të registru me një Benz 1900. Alo? Ju të gjoj? Një Benz e kam të registru. Po, shumë mirë, po. Që tre vjetë një Benz të registru. Edhe kam shku 2 muaj pa vëru letrat, ndërtojnë kukës, kuku i të registrujnë, kanë thonë dhe dhe vujitin, mu s'kisha para, qova të tjardat, qova ato lene qërkullimit, nuk ma muren, të shë kush i ka këto, Ministria të Transportave, po e ka Ministria Përgjeshme e Automjetave, i lutëm shumë, kjo drejtoria të transportit rrugor ndoshtë, paka shumë... Po? Drejtoria transportit rrugor, besoj. Po, mund të kjetë, po, ju që të rrëni shumë të punë pashtë në rrënë, se mund të kjenë 2.000-3.000 makina në Shqipni, a kushe di sajnë 5.000, kushe di. Unë kam 4 vjetë, e shkotur shtë uaj, e shën punë. Edhe, më kanë gjerë, unë jam pensionist, më kanë gjerë në letra, unë kam besin të stacion, ju që diqka bëni për këtë punë. Ini shumë prekulluashëm, ini shumë këtë dojë mirë, i shumë të nërënd. Kam shumë respekt për ty, faktikisht, edhe të shëf stacionit e juj do mjetë. E kuptoj dhe të falenderoj edhe vërësoj, po, shiko, të lutëm, ka... Bënë një përpjekin dhe i përgjeshme, ju lutëm shumë. Ok, të lutëm, ka diçka, nëse zëtron një automjet në këtë rast, është në emrin, bjemrin tënd, apo të kujtë tjetër, më këtë di, detyrimisht paga shumë, do të thotë që mund të pagu, duhet të paguash taksat. Sepse edhe kur diku ka një shimderi e automjeti, pas taj nuk e di vetëm nëse ndryshon pronsin e pagone i tjetëri, nuk e di me detaje që ju thonë ju në kam, po duhet të lë, e pra e, duhet të lë aty ose shiteni për skrapa. Jo, është e prishur që 3 vjetë. Exakt, por, pse e ke lënë, po pra po, exakt, por pse e ke lënë, më thënë, nuk e di da një bët një përpjekje e tilë, që të mos e kapin veshin mrapsh. Bëj, nuk e di, ndoshta foto makinës, dhe thua, dojë qoj për skrap, ose diçka që e ke shqitur, që e ke prishur, që të mos i pagosh ato taksa. Se i pas ke lënë 3 vite, taksat pagohen edhe 2 vite. Jo, prishe, shkom qënë, dy mujë para se më rrëlletë, kom qënë edhe targat, kom qënë edhe... Po pra, exakt, ja. Dhe shëgullë, i me thënë, ishtu të pagu vitin, ishtu 6 mujë para, edhe nuk pëjmonën letrat. Nuk ma shtërizrun, nuk ka njën që 3 vjetë, është të rritu e në pëtëlis, sa nukuj ma lepë e paguë. Ok. Po si për makina jeme mund tjenë 2.000, 3.000, 5.000 Shqipëri. Ka, po du t'jemi të kujdeshme. Ka pa dalë një amnistia, pa edhe kove. Edhe në qytetarë du t'jemi të kujdeshme, me pronën, me malin që zëtrojmë. Ti zbatojmë, ma do ligje. Të mirët këshia, na pëlqenjë, s'na pëlqenjë. Bënë një përpjekje, duhet të zbatojmë. Ok, ok. Ju kuptoj, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, vjojmë në tjetër mendimin, tjetër opinion, edhe ne si qytetarë për disa detyrime, duhet të jemi të vëmendshëm. Ashtu në fakt, siç pa tjetër, duhet që të zbatojnë dhe ato që kemi të drejta, por edhe kur kemi detyrime, duhet të jemi të vëmendshëm, që të mos mbetemi pas edhe të kemi situatat të akumuluara. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, një gjë me vëmendje. Po, si,
të themi diçka. Po, ju gjej. Neve e kuptuam keq, e kuptuam keq demokracinë. Mm-hmm, në që kuptim, se më pëlqen kjo si tem. Si e kuptuam dhe si duhet ta kuptonim? Na u servirë që ndimat janë në mes dhe. E se drejtë. Po? Qengu i bardhë ishte, të më thënë, u servirë në popull. Dhe ne nuk dinim se ç'ishte demokracia. Po. Dhe arritëm prishim. Ishim në diktaturë, zhvillu sa ishim. Po, po. Prishim, mirë, u prishim ndërmarit, u prishim fabrikat, u prishim kombinatet, u prishim se do vinte Qengu i bardhë, që su be, që u be, asje. Zotri. Kurse sot, Ndjes, po nëse të pyes, demokracinë e kuptuam keq në qytetarët, etj., apo pushtetarët edhe që na kanë drejtuar nga 90-të e këtij, apo si do më thënë, se... A ka në i servirën neve, ne nuk dinim se që ishe demokracia, se ishim në... Tani, në i servirën në mënyrë të gabuar, pra, këtë po thoni. Në i servirën në mënyrë të tilë që Qengu i bardhë, do vinde të peshin çdo gjë, të prishin çdo fabrika, çdo uzina në Shqipëri, dhe do vinde që i barë dhe të ndërtonte ato që duhet që ndërtuar. Ajo erit nuk erdi dhe nuk u ndërtua zhe. U prishin të ratë nërmari dhe njërdit në betën pa punën dhe kështu ikën, emigruan. Dhe sot thuhet që na ikën Na ikin rinja, na ikin, si do ikin, pun nuk ka. Ku do me i të përnoj? Ja janë 5 kamarirë ose 6 guxinjerë që të vendë të ashtu. Të tjerë, ku do me i të përnoj? Ska, kombinati, ishe kombinati Korçës, të gotazit, se u njëmë ka Korça, ishe 4.000 punëtorë. U prish, ikin, ku vajtë këta? Dikush qëtë banane, dikush qëtë robat vitra, dikush qëtë diçka tjetër, dhe kështu që ka zërë një event, po një event që të pikoj një lik për të mbajtur shpizin gjallë, jo për të jetua. E shartë. Mirë, zëtëri. Sot partia. Diçka për të mbyllur, nëse po. Sotë për korumin që mos mbyllet, se janë 500 punëtorë, kurse partia demokratike nuk u thotë që asgjë, që këta punëtorë të mbyllet dhe të mbyllet kërë korumi. Okej, mirë. Faleminderit për telefonatën, ecim në një tjetër mendim dhe opinion, nisë të thënë një formë rrë çfarë prisni nga sesioni i ri parlamentar, që paka shumë do thotë nisë edhe sezonin e ri politik. Mirë më njësë, i përshëndetje. Ka më shukandi përshëndetje mirë dita e këni një. Në përgjësi mirë të gjitha... A jemi që herë? Po, jemi që herë. Në përgjësi mirë gjitha këto që më thatë, ju mirë? Po, unë do të fishë e kenë, ma i knasi, unë me kenë veçanti mirë me të në këtarë, po duhet përgjësi e mërë burë. Okej, dakord. Më thua e të rëmë. Mirë. Po, se. Jo gjithmonë bëtë në i batute në i humorë, këshu që, jo gjithmonë, se është lajtë motiv që të nga smojmë njëri tjetërin. Të gjoj, seriosisht. Në shkua gjithë, në në shkua, po. Fëllimisht dosha me mështet një telefonus më përfarë që një një problemin e automjeteve të prishuna. Ashtë me daman problem, moshta me që e kam edhe unë, si me thane, këpëtën, automjetet dikur konsumohen prishen, nuk e një gjenje me i riparu se kamar mi ba për qarkullim, met një aty, është se dhe të ato opër pjesë, të këto dalezat ose për skrat edhe e kam provu edhe unë, kam shku të këta dretëri shkodrës, pa ka një 4-5 vjetë në është
edhe pa dorë një tip amnistie po qujmë për mjetër të cilan datë prodhimit, të automatin të nuk e kapte, ajo nuk në gjunën, nuk pa që registrunin. Pra durdova në ata o targa e lanqër prodhimit, nuk pa që registrunin, nuk e... Tanaj, edhe unë është problem, edhe unë është problem të madhë. Do ishme të thonë që është e nevoj, ishme prap një loja. Do të trajtojmë, bështë do të trajtojmë edhe ne si qështje. Po, tjetër? Kurse për temen, për zodën, me thonë, dhe në do të kishim prit, unë mami, me thonë, do të kisha prit shumë o burë dhëtë, për rrallisht unë nuk presa si një. Pre majorantës. Për opozitës me të ndretin pres shumë vazhdojnë me denoncimet e aferave korruptive, të vjedhjeve, të vjedhjeve trojeve në për plajë, gjithë kasma, në këtën, edhe tjena sa ma bakë, të me thonë, vit shumë shkurtimisht këtë që do t'ju pyes. Po e. Vit zgjedhor, pra çfarë duhet bër? Çfarë duhet bëj opozita juaj? Apo këtë që that? Opozita jon. Po këtë që thash, më në vazhdu denoncimet, më sa ne. Ky millet ne e mor vesh. Nuk e mori vesh. Okej. Ta votojnë ose ta shesin votën për një dëshmi. Dakor. Por un pres mohon. Me vazhdu dhe denoncimit, do të si ka ligu dhe tash, adhe tjetra, ashtë e rëndësishme si masmejet, bashkunin me një tjetrin, o të bashkohen bashko me koalicione para zgjadhore, mas zgjadhore, nërë që mos në shkojnë as një vot bashk, adhe të hekim të komunistat prej pushtetit, se në amorin shpirtin. Me u bashku gjithmo, me bashën, me libejnë, me këshu, nuk ke problem, ose... Ifton gjithë që të bashkojnë, në mendimin të uaj. Ifton që gjithë bashkojnë në mendimin të uaj, me bashkë me Alibeja i me të tjera, LZK, PDK, që e në gjithë. Titan. E kuptoj, okej. Titan bashkë, adhe të zgjedhin një kandidat për kryeministër, a me votim, a gjithë të tjë, le të kemë debate e gjanë në sa dëmë, kumë të dalim një që debati është i mirë, e të dalim një kandidat për kryeministër. Po kush, si pas jush, kush duhet të jetë këj kandidati, përse, bëse e ke një mendim, një figur, një, e fundit shkurti mirë, se, ja, o ne ka një, po? Ka një, ka kalëzaj ty. E ke një mërë, po nuk me kalëzon mua. Këtë më thatë? Ja, nuk me kalëzaj. Ok, mërë, po, unë nuk të them që të me kalëzosh mua për vete, më. Ja u kalzon atyre që të dëgjojnë edhe të njojnë edhe si personaj televiziv tashme, jo për mua. Në më duke ma kalzuar mua, ja u të kalzon edhe atyre, po që... Si në telefonë, ose asë atyre s'kam që me jo kalzon. Okej, mirë. Se atyre që i kam të minë, të më hanë atyre... Atyre ja u propozon edhe jo publikisht atyre, okej, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, marim tjetër opinion shkurtimisht, bësi se përshkojmë drejt fundit për mëngjesin kësaj. Çtuni, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, keqen. Të dëgjoj me vëmendje. Ju qash nga Elbasani. Nga Elbasani, kënaqësi. Po. Nana kam një problem, një hal të madh në familje. Po. Në 2000, ishe 9 qershor, 2023-in, me kanë arrestu djalin. Merë në shpi, me banë terror në shpi. Me fëmijën e vogël, 5 vjeç. Gjoja dyshohet se për drogë, për janë as drogë, as i janë. Vetëm për metadone vetë, që është i regjistrum. Po, metadone... Erë shoku vetë, për të kërku i qik metadone se që pi për para... Djalë im nuk e pju vetë me mirimitra, se kjo që kanë ato me pikatore, ja dha shokut vetë, a i që qesë pion, kalzoj në policinë e Elbasanit, me kanë arrestu djalin, me kanë marrë djalin me patë drejtë. I kanë nërën të gjithë dokumentat me regjistrime me të adonit, i kanë ba pagesën shtetit. Ma shkataru nga familia, nga fëmija, nga të gjithë mu më shkataru, kam ma nërën tre banga që përmaj në burgët në oshqime. Jam një pensionishe me qenë 6.000 lekë në mujët.
Jam shkataru komplet, hajde një kontrol në shpitime. Edhe kontroli që erë na policia, që për që morën djalin, shpjeja ime është për bërnut, me lëvizin plagat, se po të smje ime, po të ishte marë, me drogë, unë u dishin atë gjenje. Kam dhe unë qefë të regullo që i banjon, pa hajde një komision ke nana shikoni gjenjen time. Kam, i kam punëtor, po noj, ha, që që doli në gjyqë, gjyqtarja Matilda Fetoj ka dhanë 3 vjetë e 4 mujë. Prekurori e dha detyrim paraqitje. Edhe nuk po zbardh vendimin. Nana nuk kam ku të ankohem. Jam njëri pukara, okay. Jam njëri pakra. Nuk kam përkraje, po pëshejim pukarej neve. Edhe o bura okay. Jetë dënimin tjerpe. Të lutem nana ma zbardh të historijit të djalitin. Ose një në nërë telefon, ju përsa në shpim shikoni gjenjen time. E kuptova, mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën edhe denoncimin që bën, paga shumë e kuptova edhe situatën në një farë mënyrë çuditëse gjyqtari, okay, mund vendos, po rall mund vendos më shumë se ç'kërkon prokurori. Zonja thënë gatërim paraqitje 3 vite ca, nuk e dim, po dëgjova vetëm variantin e zonjës për këtë histori. Mbretën fund programit për mëngjesin e sotme.